kryeministën e Shqipërisë, Zotin Edi Rama. Qeveria ka qelur fazën e partë të konkursit për rrjen e parku të liqenit, por edhe pse ambientalistët kanë luftuar fort për të kundështuar shtimin e betonit në zonën e liqenit, kërkesa e tyre asë nuk e qënë fare në vëmendje në shefit të qeveris, i cili prezentoj se në rrjet e liqenit do të shtohen të pak të tre godina të reja. E pamjet flasin qartë, në të gjitha këto projekte shiet se plani preke dhe sheshin në Tereza si dhe parashikon ngritjen e ndërtesave të tjera mes godinës të Universitetit dhe Gardës. Qeveria synon krijimin e qendrës inovative të shërbimeve publike. Së dyti qendrën e re moderne për policinë e shtetit dhe së treti zgjerimit të Universitetit të Tiranës E të nënta studiot që kanë paraqitur projektet e tyre kanë marrë për, si për që këto tre godina ti përfshinë në këtë zonë, që në fakt me sa duket nuk dihet se ku mund të ndërtohen, pasi nuk ka mjaftueshëm sipërfaqe të lirë ndërtimi. E për të ekzekutuar njëri nga projektet, ato do ngushtohen rrugë dhe trotuare ose do të priten të tjera pemë. Me njërë pas këti prezentimi, aktivistë shëqërisë civile, ambientalistë por dhe qytetarë të thjeshtë, kanë reaguar fort në rjetet sociale duke kundërshtuar në e godinave të reja pranë zonës licenit artificial turp. E për qëfar nevojit e gjasme kjo hyrje e betonit në parku në gjilbëruar, mafja e betonit është agresive, edhe pse e kamufluar. Po marë pjesë edhe unë në konkurs. Propozimi im, mos në ndërtoni asgjë. Me parat e konkursit, mbilni barë dhe pem. Beton gjithande i pa nevoj shumë për atë zonë, e cila s'ka nevoj për lidhje, kur lidhje në kanë kryuar arkitektit italian që para 80 vitesh, shtitore, gjelëbërim, për ndërtesa qeveritare, mund të zgjidhe të, të të zonë, dhe gjilëbërimin e duam në tiran që të marrëm frymë jo në kasharë, se unë nuk do shpërngullem aty të marrë frymë. Po bëjnë këtë nërtesat me loj-loj formash për të fsheur në pami të bukura, ftoci të shumëtuarat të betonit. Me sa po shikohet që nga konkursi betonizimit të hyrjes e parkot, Turp,